Presidenti i Malit të Zi Milo Gjukanovic 7 martën në Bruxelles se dërgimi i paqirojësve malezez në Kosovë është dhënë pikpyetje nga kundërshtarët e pavarësisë së saj që synojnë misionin e pamundur të kthimit prapa të historisë. Ai bëri këto komente pas takimit me sekretarin përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg, pak ditë pasi qeveria malezezje tha se nuk do të dërgojë një tokë prej 30 ushtarësh për shërbim në kuadër të forcave paqirojëse në Kosovë për shkak të shkurtimeve buxhetore dhe situatës me pandeminë e COVID-19. Por dërgimi i ushtarëve në Kosovë është kundërshtuar nga Fronti Demokratik, partia më e madhe në koalicionin qeverisës që shquhet për qendrimet pro-serbe e pro-ruse. Madje kryetari i Komisionit Parlamentar për Sigurinë Milan Knežević paralajmëroi qeverinë se dërgon forca në Kosovë. Milan Knežević ishte dënuar për pjesëmarrjen e përpjekjen për grushtetin në vitin 2016 të mbështetur nga Rusia në Malin e Zi. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s tha se vendimi për dërguar paqirojtës i takon secilit vend aleat. I will of course welcome contributions from Montenegro to KFOR. Unë natyrisht do të mirëprisja kontributin e Malit të Zi në forcat e KFOR-it, sepse do të ishte mbështetje për punën e rëndësishme të këtij misioni, do të ndihmonte ruajtjen e paqes së qendrueshmërisë në Kosovë dhe me gjerë në rajon, ndërsa për Malin e Zi do të ishte rrugë për të ndihmuar stabilizimin e fqinjësisë së tij, tha ai. Presidenti Gjukanovic tha se nuk ekziston asnjë arsye pse Mali i Zi nuk do të përforcojë pjesëmarrjen në mision në KFOR-it dhe me dyshjet rreth kësaj çështje janë të natyrës politike. Učvrste oni koji su protivnici nezavisnosti Kosova, koji... Me dyshit po përpiqen të forcojnë kundërshtarët e pavarësisë së Kosovës, cilët edhe më tej mendojnë se si ishte gabim dhe përpiqen të kthejnë prapa rrotën e historisë. Mendoj se ky është misioni i pamundshëm dhe nuk duhet në nështruar një politike të tillë, tha ai, ndërsa të rrëshit vretjen për rrezikimin e orientimit euroatlantik të Ballkanit perëndimor nga depërtimi i interesave të caktuara të vendeve, sistemi vlerave të cilëve tha ai janë në kundërshtim me aleancën euroatlantike, një shqetësim siç tha edhe i NATO-s. We also addressed Russia's destabilizing actions across the Euro-Atlantic area. Ne gjithashtu trajtuam veprimet destabilizuese të Rusisë në gjithë zonën euroatlantike, nga veprimtaritë hibride të operacionit të rrezikshme të agjencive të zbulimit në vendet tona dhe deri te grumbullimi forcave ushtarake në dhe rreth Ukrainës. Këto zhvillime ngrihen shqetësime serioze, tha sekretari i NATO-s. Mali i Zi, i cili u pavarësua në vitin 2006, u antarësua në NATO në vitin 2017 duke sfiduar aliatin historik Moskën. Vendi vogël ballkanik është parë si favorit në procesin e integrimeve në Bashkimin Evropian, por nga dhjetori ka një qeveri të re të zotruar nga partitë pro-serbe e pro-ruse, duke ngritur shqetësime për ndryshimin e orientimit të vendit. Për Zërin e Amerikës, Besim Abasi.